rrugore, por edhe në hapësirat publike të jashtme dhe të brendshme të institucioneve. Është një program që do të kërkoj natyrisht edhe testin e eksperiencës për të parë se si do të eci, çfarë do të mund të përmirësohet, cila do të jenë sugjerimet apo kritikat e komunitetit të artistëve lidhur me bashkëpunimin e tij më cilësore dhe natyrisht që për të garantuar qëndrueshmëri i programit do të jetë mirë që të japim formë një strukture të posaçme institucionale të artit në hapësirat publike. Patjetër që programi ka edhe qëllimin dhe shpresoj edhe efektin e stimulimit të skenës artistike, edhe të mbështetjes vetë aktorëve, protagonistëve të kësaj skene artistike. Dhe në fund të fare, unë kam shumë besim që me përfshirjen e artistëve që kanë talentin edhe kanë profesionalizmin e duhur, impakti në hapësirën publike dhe në gjitha do pika që rrihen nga shumë sy dhe janë në mes njerëzve, do tjetë i rëndësishëm. Pa tjetër që kjo do të stimuloj energji pozitive në teritor, pa tjetër që duke qënë unë vetë besimtar i të bukurës, nuk kam se si të dyshoj edhe në faktin që ky lloj impakti ka pak nga pak, jo më njëherë, por pak nga pak, me krijimin e një mase kritike, edhe efektin e dur social, edhe efektin e dur deri dhe ekonomik. Kështu që nuk besoj se mund t'ju them në një gjë të re juve që jeni këtu, sepse ju jeni protagonist fushës, po thjesht dua t'ju siguroj që programi nuk është një shkrepje vetme, është vetëm fillimi ky që bëjmë sot i një procesi që, si thash, duam të jetë afatgjatë dhe i përvitshëm. Dhe nga tjetër, pa diskutim që do të bëhet më e mira për të pas përzgjedhje të drejta dhe cilësore. Nuk ka diskutim nga ana tjetër që përzgjedhja e drejtë në rastet ku bëhet fjalë për art edhe për prodhim artistik ka brenda dozën e subjektivizmit. Megjithatë, punët janë të tilla, volumi i punëve është i tillë që do të ketë hapësirë për shumë protagonistë vit pas viti. Është lënë një kufi prej të desh, jo më shumë, por nuk është kufizuar vetëm tek një prej të desh për një individ apo për një grup. Koha nuk është e mjaftueshme, unë jam shumë i vetëdijshëm që koha s'është e mjaftueshme, 45 ditë janë shumë pak, por për arsye se strukturimi i programit, vendosja e të gjithë bazave të natyrës juridike për programin kërkoj pak kohë, atëherë këtë vit do të jemi pak më të nxituar dhe pastaj për vitin e ardhshëm konkursi do të hapet shumë më shpejt. Ashtu si kundër, nuk diskutohet që projekti ide që mund të jenë interesante në këtë moment, por jo mjaftueshmërisht zhvilluara, do t'ju japim kohën që zhvillohen më tutje.
E rëndësishme është që të mos e djegim këtë fond, është një fond i konsiderueshëm, të japim mundësi autorëve që të mund të sigurojnë bazën materiale të nevojshme, dhe pasaj të shikojmë edhe aspektet e tjera si pas kësaj eksperiencët parë që do kemi. Nuk është diçka tërësisht e re për ne dhe duhet të përpiqemi të mirë kuptoni nëse... Në vendet e Ballkanit pavarësisht, në disa nga vendet e Ballkanit